Il segretario per gli sciminati, Lordi Robertson, del lettore me origine shqiptare në University College në Londër, Andy Hoxha, inderuar me titullin kalor siak nga mbreti Charles i Anglisë para pakosh, theksojnë se NATO do duhet të luftojë destabilitetin në Ballkan dhe paralajmërojnë për rreziqet nga Rusia dhe Kina për gatishullin në Ballkanit në esenën e tyre të botuar në edicionin e fundit të The Economist. NATO-ja, udhëzitë të cilit mblidhen të martën në Washington për 75 vjetorin e aleancës, mes shumë sfidave si Ukraina e konfliktet e tjera, apo rreve të grumbulluara nga skepticizmi trumpian, argumentojnë se Ballkani do të jetë vatra ardhshme e konfliktit dhe aleanca duhet të adresojë përkeqësimin e situatës në Gatishull, i cili ka përjetuar rritje tensioni nga përplasjet etnike pas pushtimit të Ukrainës. Lordi Robertson dhe akademiku Hoxha i referohen para lajmërimit në Tiranë të presidentit Ukrainës Zelenski në Shkurt, kur në Shqipëri deklaroi se Rusia do bëj gjithçka për të destabilizuar situatën. Sipas tyre, NATO-ja dhe BE-ja nuk po marrin seriozisht influencën e Rusisë dhe aktivitetin e saj, as implikimet e përfshirjes dhe penetrimit të Kinës në Ballkanin Perëndimor. BE-ja dhe Amerika deri diku kanë toleruar lidhjet akoma më të ngushta të Serbisë së Vučićit me Rusinë dhe Kinën. Kjo ka bërë që Rusia të trimërohet në përpjekjet për minimin e shtetformimit të Kosovës. Artikuj shkruesit kërkojnë shtimin e presionit ndaj presidentit Vučić. Ata sugjerojnë se BE-ja do duhet të pranojë se NATO-ja nuk mund të mbajë e vetme të qëndrueshme situatën në Ballkanin Perëndimor dhe do duhet të ofrojë të gjitha vendeve të Ballkanit një perspektivë realiste për antarësimin në BE. Të vetëdijshëm për ndryshimet potenciale në administratën amerikane pas zgjedhjeve të ardhshme presidenciale, i shefi i saj Lordi Robertson dhe lektori Hoxhaj në Londër paralajmërojnë në senë e botuar në The Economist, pasi më parë të dy kishin dëshmuar përpara Parlamentit Britanik se bota po bëhet gjithnjë e më frakturuar. Sipas tyre, riafirmimi i unitetit si dhe përbashkimi qëllimeve të BE-së dhe NATO-s në Ballkanin Perëndimor është kësaj kritik për shmangjen e mundësisë së rindezjes së konfliktit në një pjesë mjaftë paparashikueshme të Evropës. Arben Manoj, Top Channel, Londër.